إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ما بعد هم دعونا الله سبحانه وتعالى صلاة وسلام كوفشين بدرقوم نتي محمد صلى الله عليه وسلم فميل نتي ذن بجتة تاتا سلة ديكنا ذا بسان تيري ديتنا جيكيمي لوسمي الله عز وجل سمسلمان تانا كان بوتس الله تيوزن Rrugës së drejtë drejton dhe neve që shem mbledh këtë xhami, Allahu subhanahu wa taala xhennetul firdaus na bashkon. Allahumma amin. Vëllezër të dashur, sot me lejen Allahut azza wa jalla do të flasna për një shtyll prej shtyllave të Islamit. Për një kusht prej kushteve të Islamit, për një shart prej shartave të Islamit, edhe ajo është zeqati. Dikush prej juve vëllezër të dashur, kur e përmend temën e zeqatit, me njëherë i rëkujtohet Ramazani, se jemi mësu që zeqatin me shtjellua, me të regu për vlerën e zeqatit, se sa i dobishëm është zeqati, se si Allah azza wa jalla në përmjet zeqatit tje pastron pasurin tonë dhe eshton pasurin tonë dhe Allahu të eshton bereqet dhe dhunti të panumër ta. Këtë temë zakonisht e shtjellojmë në Ramazan dhe flasmi në Ramazan. Mirë po, atë për të cilën sot do të flasë për zeqatin, është veç për këtë qëllim, edhe e është që ta kuptojmë se zeqatin nuk është vetëm në Ramazan. Zeqatin nuk jipët vetëm në Ramazan, po është një lojë zeqatit i cili jipët në këto dit, apo kohën e ka tashën që këto momente, që këto qasten, që këto dit, apo në që këtë mujë, apo mujën i cili kaloj. Vlezit e doshër, Allahu subhanahu wa taala na e boni një lloj të zeqatit, një farz, një obligim. Edhe ajo është zeqati i drithrave. Zeqati i drithrave. Vëllezërit e dashur, duke përgatitur një libër me harrat, po kaderi Allahu ta zëvojël, siç e dini, domethënë çato që më kanë frenën në Facebook, më pa të mbill laptopin, as më pa dhimbë laptopin, sa më pas dhimbë të librit. Edhe tematika kryesore ka qenë pyetje përgjigje. Edhe duke këshirë një faqe prej faqeve të internetit, e cila është më e njohshmja, është pyetje Islam, suale dhe gjevap, pyetje dhe përgjigje, e vërejta një send dhe dhe janë se pyetjet më të pakta që i bajnë muslimant. Pyetjet që më të pak të i vesin muslimant. Është pyetje shkat kanë bajnë me zeqatin. Muhabit është. Mu që ditë. Ashtë kushti i dytë, i tretë mas islamit. Shadeti, namazi, zeqati, agjerimi, haqi. Mas pak të pyte, shka muni me gjithë dhe shka muni me hasë. Në islam, janë pyte që atë kanë bëjnë me zeqatin, me dhonje në zeqatin. Edha janë boni me kuptu se ne muslimant, ne të cilët themi, la ilahi lallah, Muhammedun Rasulullah, për këtë tim, nuk jemi të interesumë. Për këtë tim nuk jemi të zelshëm. Për këtë tim nuk na intereson me shtjellua. Po përgjigjen mundojsha me gjithë, po besoj që gjithë se cili prej neve e din përgjigjen se pse nuk kemi interes të madhë vash bash për zeqatin. Se gjithmonë, nëse përmenet zeqati, shejtoni na premton neve fukarallëkun. Nëse Allah o Zotë gjelin dhitë besimtarët për zeqat, miniherë na përmendjen tonë na sillën pun të cilët do të mi krirë atë shpijës tonë. Punë të cilët darsmat, na i kujtojnë darsmat, na i kujtojnë martesat, na i kujtojnë shpijen me ndrejsh, na kujtojnë tokën e shumë sende, pikrisht nëse përmenet zeqati. A për sende tjera, për mi plëcu egon tonë, për me plëcu e pëshin tonë, kur njëherë nuk nam teken këto sende të cilët, vetëm nëse përmenet zeqati, na kujtojnë. Vlezët e doshët, si që thash, ndoshta këtu në mesin tonë asnjëni nuk është ati brinjit, nuk është bujk, i cili duhet me mjell, apo ka mjell dhe i ka kor grunajen, elbin dhe misrin, edhe groshen,
edhe gjithçka e cila ruhet, depozohet, ruhet dhe vendoset në depo, e kemi për obligim me dhënë zeqate. Ndoshta, mu përket se diturien të cilën ne përfitojmë prej Allahut subhanahu wa taala dhe urdhëve të Allahut subhanahu wa taala, na shton imunin, andaj deshta fillimisht ta rikujtoj vetveten, po t'i rikujtoj edhe juve me këtë lloj të zeqate që shumë pak mesin ton. Mos tham edhe hiç, po po tham shumë pak një pjesë e vogël e muslimanëve e din që muslimanët kanë borx nëse korrët gruni dhe i arrin mbi 650 kg. Nëse korët ilbi dhe arin mbi 650 kg, nëse misri arin më shumë se 650 kg, nëse grosha arin më shumë se 650 kg, e kemi për borç me dhonë zeqat, e kemi farz, e kemi obligim, edhe nëse jopni zeqatin, e arim më me rëndësi është se e arim knaci në Allahut, e arim ridualluku në Allahut, rizalluku në Allahot, e nësa arim rizalluku në Allahot, e kemi arit sendin më të mirë. Andaj, vlasdashër, mu për këtë ta shtadini, ta keni si një huri, edhe ta shtjeloni, edhe kur qkoni dikun të njini, dikur që e kam njëllë grunin, i thëni, o vlasdashër, e ki për borgj me dhonë zëqatin, e sa është sasia, nësa është në bitë 642 kg, po po themi më smiti se ka 642, ka 646, po më mirë themi nëse është sasia e grunit, më shumë e ilbit, e misrit, e groshës, më shumë se 650 kg, e kemi borgj me dhonë zeqat, e kemi farz, e kemi detyrim. Duke përgatit këtë tim, e lexova një send shumë i rëndësishëm, edhe më erdhë shumë interesant. Edhe tha, subhanallah, tha e keni po grunin, tha gruni e ka një vinë midis, tha qa që është midis e vnume, sa që nëse e pret, sa anon onën e djath, që shka ma anua dhe onën e maj. Tha e dinit që e ka atë vinë midis, tha e ka atë vinë midis që me të kalzu tije, edhe mua edhe njerëzve me ju në kalzu se, gjisa është e jotja, e gjisa është e fukarave, gjisa është e mesakimve, gjisa është e halgjive, gjisa është atyre njerëzve të cilët kanë nevoj, e gjisa është e jotja. Pa Allah zë dhe gjelë për mëshirës madhe që e konë daj neve, për rahmetit madhe që e konë daj neve, s'na ka obligu me dhonë gjysën, se nuk e kishmi dhonë, shumë është për neve, për zemrat tonat të dopta me imon të dopt, shumë është për neve. Andaj Allah s'ma në tala tha këshëron, o ju të cilët keni korën, edhe, o ju të cilët keni mbjellë dhe tash është momenti i korjes, tha kur ta korë një grunin, shiqoni e një tha këshëron, 10% i jep nëse ta ka vadit Allahu subhanahu wa taala. Nëse tokën se ki këshir hiç, e ki gjujt farën, e ki miell, e ki gjujt farën, edhe nuk e ki vadit as me pump, nuk e ki vadit as me bunar, nuk e ki vadit as me asaj shka stërpikin, nuk e ki vadit ti, ti nuk i dhon kur gjon për mu vadit, për mu buaj grun. Tha e ki farz me i dhon 10%. Sa Allah s.w.t. me shiju në vetë, me pereqetin e vetë, ta ka dhonë ti grunin e varit, ta e ki për borç mi i dhonë 10% grunit. Nëse janë 1.000 kile grun, i ki borç mi i dhonë 100 kile. Nëse janë 2.000 kile, i ki borç mi i dhonë 200 kile. Po tha nëse je mundue, nëse i lodhë, ki dhonë mund, ki qilë bunarin, ki shku në sapa e ki shlu pumpën, apo në katun kishku e kibo vijen, edhe për me hi ujtin, bachën tonën, tokën tonën, narën tonën, edhe i mundu me asej, me atë sistemin pik-pik, i mundu për me ndrejsh groshën, me pas ma shumë për e qëtë, kidhon mund për me vaditën, tha Allah s.w.t. atë mundin ta në vlerëson, atë njërësën tonë e vlerëson, atë sakrificën tonë e vlerëson, tha atëherë s'ki borgj me i dhonë 10%. Allah s.w.t. tha qatë herë, i ki, nëse ti e ki vadit, e ki borgj me i dhonë 5%. Pinimi kile, i jep vetëm 50 kile. Pinimi kile, i jep 50 kile. Kjo është rahmeti Allahut, kjo është mëshira Allahut. E nëse e banë këtë, fillimisht vlezër të dashur, Allahut i donë. Fillimisht i me këtë vepër të regonë se ti e respekton urdhrin Allahut. Dhe se ti e ngonë urdhrin Allahut, azza wa jalla. E kur du të me dhonë zeqatin e të korërave, Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë, o atu haqqahu jo me hasadih. Tha jep një një hakin fukaras, jep një një hakin atyre të cilët e meritojnë zeqatin ditën e të korërit. Qatë ditë që e korë, qatë ditë që e ki korën,
Qatë dit e matë grunin, zakonisht ketë e matin, sa është natyre njerit me matë se qarë bereqet i ka dhonë Allahu, sa i ka dhonë Allahu, sa i ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, e qatë grua është mirë me dhonë 10% ti vendosë. Nësë Allah zë gjelë është rritë gruni me shiju në Allahot, i ki 10% mi dhonë. Nëse ti e ki vadit, i ki 5%. Po e thamë këta vlasdoshër se qëtjo që këtun kush e din, do me thonë, akon kitë grunoja akon. Unë e për veti e moj mentë në kombajt. Mirë po, ignoronca. Dështë edhe mos folje o gjallarëve, se zeqat ka e gruni, së për i akuzoj o gjallarët, po dhamë, s'na ka kujnë të me dhonë zeqat, e nuk e di dë njëherë, asë nuk e kam dëgju duke qenë si fmi, se në të korurat, kur të korët gruni, apo kalamuqi, apo ilbi, apo kur të bajsh grosh, më shumë se 650 kg, ki bërgj me dhonë zeqat. Unë për veti se kam një, andaj sot e posh obligim, e posh detyrim, që me ju të regu juve, edhe me ndëgju këta, edhe me ja të regu tjirve, që nëse ndëgjon dikush që ka korën, ashtë mirë me ja rikujtue. Po një kosisht po tham, Allah është përblef një vlajë, cili ma parashtroj këtë pytje, në veti, edhe me gjithë se unë e kam ditë shumë bukur edhe shumë mirë, mirë po ma rikujtoj, se me të vërtet, në tokën tonë, shkupin tonë, ende vazhdojnë me pas musliman të cilët e kanë dertë që kur korët gruni mi adhon haku në vetë. Jo me adhon dhe zërë të doshër, zeqati nuk ashtë haku jota, ashtë haku i tjetër kujna. Ashtë e drejta këtër kujna. A nëse nuk e jetë zeqatin, ma automatizëm është se ti ja ki hongër haku në dikujt kjetër. E kujt ja ki hongër haku në, ndështë ja ki hongër dë një fukaras, dë një halgjis, dë një bërgjlis, dë një jetimit, do një njerit i cili është mëse i nevojshëm, ti ki shkuja ki hongër hakun me mosdhonjen e zeqatit edhe detyrimit, obligimin të cilën ti e kia. Andaj lusë në dhonë azvel neve dhe juhet në e falë gjënavat. Në banë prej panur dhe gjënetit. E dikush për juve kam e dhonë hoqo, po para një 50 vjetëve unë kam kora, më kur se kam dhonë zeqatin, la ju ke lifullahu nefsen illa usaha. Allahu nuk ke obligon njeri unë për te mundësive të veta. Ajo është ka ka shkue, kërkon falje dhe pendim. Amo prej tash, prej sot që e kini një ju që këton. Edhe dikush, pastaj me dalë para Allahot, mu bo francus, me dhonë, valla e dita, se dita, mu duk, s'mu duk, e kam një mirë, se kam një mirë, e askini më arsije. Që këtu shka e një gjami që këtu. Allah, inshallah, va ban mundësi mi pas, ka një 10 hektar tokë, edhe mi mjellë, kitë me gru, edhe me grosh, qëfar do kofë, ta dini, do me thonë që e kini borç për me dhonë zeqatin. Edhe këtu du mu tek, jo për gjithë shka që ka del prej tokës hipet zeqat. Për bostanin nuk ka zeqat, vlazdoshe. Për partijonet nuk ka zeqat. Për qërshijat nuk ka zeqat. Nuk hipet zeqat. Zeqat hipet për çdo kokër, farë, e cila thahet edhe lihet për më hongër ma vonë. Lihet për më hongër ma vonë. Grunin e kurë sot, mund është me elon një vjetë, me rujtën, mas një vjetëve e blunë edhe ha. Kalamoqin e sot e mlidhë, mas një vjetëve e ha. Groshën sot e mlidhë, mas një vjetëve e ha. Ildin sot e mlidhë, mas një vjetëve e shfridzonë. Misrin qashtu, edhe kështu me rratë. Për këtë vlezdoshër, leta mësojmë këta, edhe kur shkëm shtëpi tona, me shëqrit tonë, ta shtjellojmë këtë muhabet, edhe t'ja mësojmë tjirëve, se e di vlezdoshër që këtë muhabet seftin i të e një që besoj që një 50% për juve seft janë të e një që zeqat gatë me dhonë gruni, e di që seft e në misër, kalamoqin, kur ta dush me dhonë zeqat, groshës zeqat, këto janë muhabetet e cilët, jo muhabete, se fal një shpreje, po këto janë obligimet, detyrime, farze, fjallë të Allah, së më tëla që jemi të obligu mi dhonë, astaghfirullah e li u alekum, fa astaghfirullah e në unke anë gafurën rahima. الحمد لله منزل الإسلام بنصره ومذل الكافرين بقهر الذي قسم الأيام ذوال البيض والصلاة والسلام على من على راية الإسلام بسيفه أما بعد فعد الله إن الله أمر بأمر عظيم وبدأ بنفسه وثنى بملائكته فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ونبي صلى الله عليه وسلم قال من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله بأشهر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم تب علينا اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وقم صلى الله عليه وسلم